Hetuesit e SPAC janë shtangur kur kanë zbuluar në kompjuterin Alqi Blakos disa qindra e-maile komunikimi pune dhe qefi që ai përdorte në vitet e arta të karierës së vet, kur ishte sekretari përgjithshëm në Ministrinë e Mjedisit. Blako dërgonte e merrte rregullisht e-maile me Mirel Mërtirin dhe Klodian Zoton, biznesmenët që më pas u bën pronarët e kompanive koncesionare të inceneratorëve në Elbasan dhe Fier. E-mailet e shkëmbyera me Alqi Blakos dhe dy biznesmenëve janë prova më e fortë e SPAC që e gozhdon gjeniun 35 vjeçar, i cili arriti e u bë deputet. Por SPAC ka zbuluar dhe një tjetër bashkëpunëtor të Blakos në kompjuterin e tij. Bashkëpunëtoria ATH është mbajtur disa muaj me iniciale si sekret hetimor për reperkusionet që mund shkaktojë identiteti i saj. Alba Thomas, sipas hetimit të SPAC Delse, është ajo përpiluesja e aktit që i hapi rrugë inceneratorit të Elbasanit. Thomas draftoi vendimin e Këshillit Bashkiak të Bashkisë Elbasan që vendoste të shpallë gjendjen e emergjencës mjedisore nga komunikimet elektronike të Blakos me Thomas. Hetuesit mësuan se kjo e fundit ka përpiluar dhe draft kontratën koncesionare që Blako ja dërgoi më pas shokëve të vet biznesmen, Zoto dhe Mërtiri. Xhirimi i emailëve ndërmjet Thomas dhe Blakos, ku i fundit me Mërtirin e Zoton, ka zbuluar dhe afera të tjera, emra të tjerë kompani dhe aktivitete private që përlyejnë shtetin dhe biznesin me lum korrupsioni. Çifti Thomas Blako është shembulli më kuptim plot se si abuzimi me pushtetin që bën shtetin mund të shkojë deri aty sa miliona euro dhe fate mjedisore kombëtare. Lihen me qëllim në duar adoleshentësh që të fitohet maksimalisht. Nga ana tjetër, adoleshentët në pushtet mitizohen si gjeni derisa përfundojnë në burg. Alba Thoma emërohet nga hiçi drejtoresh juridike, prokurimesh dhe koncesionesh në Ministrinë e Mjedisit 2013-2017. Alqi Blako, gjeniu, emërohet 25 vjeç, sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit 2013-2017. Korrespondenca e çiftit adoleshent të Ministrisë së Mjedisit ka habitur hetuesit për lehtësinë e bërjes së aferave që aq vite sa lodruan me letrat e ministrisë të dy. Mund të kenë shkatruar pakthyeshëm pjesë të mira të mjedisit kombëtar dhe buxhetin e shtetit. Por Koketa Thoma nuk është thjesht një adoleshente që u katapultua së koti në drejtorinë kyç të Ministrisë së Mjedisit, aty ku ndodhi gjëma e inceneratorëve. Thoma mban mbi emrin e vet, por është bashkëshortja e Solian Celibashit, vëllai i Lirian Celibashit dhe administrator i Law Office Studio e Avokatisë që Celibashët e mbajnë si streta aferave dhe punëve të tyre. Studio Celibashi dyshohet se ka draftuar aktet e inceneratorëve dhe ka qenë uralidhse ndërmjet aferave që kalonin nga zyra e ustajit të zgjedhjeve te kompjuterët e çiftit Thoma Blako e më tej tek biznesmenët që sot janë në kërkim. Alba Thoma Celibashi, koketa me tatuazh, dyshohet se ka joshur 25 vjeçarin Blako, duke i dhënë drafte të nxehta për afera inceneratorësh që ai të dukej një gjeni, e futur me të njëjtin qëllim dhe tatuazh në kabinetin e ministrit të drejtësisë Ulcimania në janar të këtij viti. Thoma për pak kohë pushtoi ekstradimet për interesat e studios së Celibashëve në Law Office. Manja me lidhje të rëndësishme në SPAC-u tmerrua kur prokurorët i treguan në gusht emailet e Thomas në dosjen Blako dhe e përzuri nga ministria e tij në heshtje pa ceremoni. Thoma e Celibashëve u kthye në bazë Blako në burg. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.